Kjo javë ka nisur me moto paqëndrueshëm. Meteorologët thonë se nuk do të mungojnë as rreshjet e shiut. Për sa e përket ditës e mërkurë, dhe në vim, dita e martë, dita e mërkurë, dita e njëte, dita e premte, mbeten në mbizotërimin e brasirave të shpeshta, të cila do të krijojë mundësira për rreshje shiu, her pas herë do të kemi rishfaqje edhe të rreshjeve në formën e rreshjeve. Pritet e ditën e mërkurë të jenë disi më të dukshme në zonat jugore, ndërsa pjesa tjetër e territorit rreshjet do të ketë sasira më të pakta. Java ka nisur me një rritje të temperaturave. Meteorologët parashikojnë se vlerat maksimale pritet të arrijnë deri në 29 gradë Celsius. Duke filluar nga dita e martë, edhe në vim, kemi rritje graduale të temperaturave të ajrit në orët e parë të mëngjesit dhe të mesditës, duke bërë që të pakën deri ditën e premte, temperaturat e ajrit në orët e parë të mëngjesit në qytetet e zonave malore të gjiten në vlerën 9 apo 10 gradë Celsius, ndërsa në orët e mesditës do të kemi temperatura shumë pranë vlerës 29 gradë Celsius. Temperatura këto të regjistruara në qarqet e Elbasanit pritet të jenë në Berat, por poshtë në kryeqytet, Gjirokastër, Shkodër pritet të kenë temperatura të larta, të cilat pritet maksimumet edhe në vlerën 28 gradë Celsius. Sipas parashikimeve të meteorologëve, fundjava pritet që të mbyllet pareshjet dhe me temperatura maksimale mbi 25 gradë Celsius.